اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Besimtarët myslymanë në Durrës, si kudo në gjithë botën, kanë festuar të dielën festën e Kurban Bajramit. Ritet fetare të kësaj dite të rëndësishme kanë nisur me namazin e Kurban Bajramit, që është organizuar në xhaminë e madhe të qytetit. Besimtarët u bashkuan në xhami duke kryer ritjet e faljes dhe shkëmbyen më pas mesazhe mes njëri tjetrit. Shkallët dhe xhamia janë mbushur me besimtarë të të gjitha moshave, të cilët kanë kryer ritin e faljes. Ashtu siç dhe e do tradita, në këtë ditë kaq të rëndësishme për besimtarët musliman, është prerë kurbani, një pjesë të cilit i shpërndahet njerëzve në nevojë, ndërsa më pas shtrohet dreka e madhe e Kurban Bajramit. Adriane Televizion uron gjithë besimtarët musliman gëzuar Kurban Bajramin. Allahu Akbar.